Jeton, keq, edhe mirë. Po, e mërë më letë sëna. Falni, Biro, ishte në to ujim edhe... Jo, se i lashtë. Njështë patë kur zhvallaj. Okay. Që mësë kanë qitë tavolin që të esës? Tavolin, a? Besoj që të smërë. Më besoj që nështë edhe rejthi jam... E din që shirë. E din ku shemë e normal, po, edhe arsia, pëse për mësëm i që to mi kalëzu edhe tjereve që që kjo blerimi, që kjo është verzioni blerimit. Jashtë asaj medjes. Po. I përditshëm. I përditshëm. Si person. Fiks. Ata kanë ma... Nëse si pëlqej. Fiks. Po dhe po të thamë bëllafacimin e fjallën, se këtë janë fjallë që... Edhe që shpiki njerës, bëllafacimin e fjallës bjenë këgja direkt, se të mos neve që ina... që si ina fira publike, ne aperitore, besë që marën, se i menojnë asenet, më ndryshë, ke kalu këtë faza, ke posa të zërë si na, se fillimi për neve. Fillim po. A? Fillim po. Fillim besë që po. E, fillimi e ke përjetu marë. Unë e rejtë jam, kom ekstrem shumë. Po, dhe, për besë që po. Botë në depresion. Fix. Vitit e para, o konë. Po, dhe, blera, se kanë shpi, kanë gjit, kanë... Hardcore. Hardcore. Se të shumën që po... Që pëmërin të qka? U qesha në mëngjezu, lëtë që mërë e zëtë i shohë Allah, nuk shohë kur gjë në për media. Po dhe? Nuk, si të qesha një onë? Bala, bala, bala. Zi e ma zi. Po dhe, për shta po thamë, dhe dy dryshë? Lëtë që të zëtë i mërë e zëtë i shohë Allah, s'ka shkru një qka. Po dhe, për mu, po dhe, për veks, për ratone, me këtë qashtë. Që qa shkrujti, që qa boni, që qa tha. A për dhe nëse, kur jef të publike, dhe të më balafaqu edhe këtë atë na, ku do më thonë, të 10% shruin kesh, 20% shruin mirë. Të e kanë kështu? Edhe të ashtë... 30% në bire pak është. E zbuta, da. Bo. Ashtë akuzat rronë. Për më për neve, për fillim akuzat rronë. Normal që kalohin, po... Bonë më një keqë. Ta prishin, ditën pak. Po në ashtë të stërën qëllimet e njerëzë ovës. Po. Është po dita atil, pëzita atil, dojnë me shvizu. Dojnë me shvizu, po da. Unë me komi ditë që dalë jashtë sot, zotë ju më roftë nëse thëmë diqka për të nështë. Zotë ju më roftë. Sot mi ditë që dalë jashtë. Normal. Halo, po nuk në kohë shpikë në fitur kush. E da i me qef. Qa fitoj unë nëse folit ka për bucin, të dikush. Pa, dhe një akon shumë tronë që së dënë qa që që jetoj unë e qa bërë. Në kur që hesë sfitoj. Sfitoj sen. Më më të marë më kalëzu më dikush, më okej, prapë njerë që shtu reagojnë, pas të më në amirë, jo dhe vlo, harrojët më hadet. Se nëse në shohin mërek. Në shohin, me. Mërë jena shpilë që sësëri që parë. Se që ashtu, si në asë, si në shë. Onë të kalëzohin, e ju kalëzohat dhe të shohin e këmë kabu, e që në shohin, për që në shohin njerës dhe këdi që këmë kabu, përveç për shkak njerës dhe, se këtë njerë, asë njerës më një që ashtu, no? Po, e u djenë dhe stot, po jo më që me akuzu në shpiv, për një njëre. Kjo është, kjo nuk është, kjo pjesë e lojës të keqe. Kjo është aja loja keqe, që kanë zgjedhë njerëzve, po. Fek se ka loja keqe me intriga, më marë për një njëri, dhe me thonë, për jetën e jashme, të i falë për mu që amë një më rana është. Të mësë parajgjiko, mësë tu i jo që për rotullon sytë, jo kështu i ashtu, unë kam, mu, së pi bëj vetë, ose, është këta kësha e pësi këshilë. Po, është kalja. Qëllë. Jo, po, qëllë dhe. E një vetëm, një orë familjarë. Një orë, dy. Kush dhe që folë, delë që folë. Feks, po. Dënohë që dënohë, shpërblejt. Bënë më një keqë, apo dhe në aja është normale. Për mu që bënë më një keqë, edhe kalja. Se të nditën e një javë së me menajt me këtë mërzi, për këtë lavgujë. Ndrojnë temë, ndrojnë situatë.